njeriu i çuditshëm që ha shushunja të gjalla, thotë se janë të mira. Nëse keni stomak të dobët, është mirë të mos e provoni këtë gjë. Në të vërtetë, një burr i cili ha shushunja të gjalla sepse sipas tij janë të mira për shëndetin. Burri shfaqet i ulur në një restorant dhe me anë të dy shkopinjve merr një tufë me krimba. Pasi heziton disi, i fut ato disa herë në salcë dhe më pas i ha. Ndonë se pabesushme, a i duket që po e shion të ushqim dhe shfaqet i qeshur për para fotove. A i thot se shushunjat kanë vlera të mëdha mjekësore dhe janë të mira për shëndetin. Si pas miror, kjo kries është pjesë e mjekësisë tradicionale në Kin dhe ndimon në trajtimin e goditjeve në trup, tensionit të lartë dhe plagëve të ndryshme.